Familje që u prekën nga projekti ndërtimit e hidrocentralit në Moglic kanë hyrë sot prerë të parë në banesat e tyre, të ndërtuara nga firma Devolli Hydropower, që po zbaton projektin madhor, duke u risistemuar në periferi të qytetit Maliqit. Punimet për ndërtimin e i kompleksi banesash për strehimin e 21 familjeve nisën në muajin tetor të vitit të kaluar nga kompania norvegjeze, e cila po ndërton dhe hidrocentralin. Sot pronarët e banesave kanë marrë në dorëzim shtëpitë e tyre. Vlera e projektit ka shifrën e 170 milionë dhe përfshin edhe sistemimin e rrugëve të brendshme të lagjes së re, si dhe kanalizimeve. Gjithsej, u ndërhyn në një sipërfaqe prej 2120 metra shkatror.